Burri nga Iowa mban kitarën në ballë për më shumë se 1 orë 46 minuta. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një burr nga Iowa është bas me më shumë se 250 rekorde botërore Guinness në emrin e tij, u përpoq të rimarrë një nga titujt e tij të mëparshëm duke mbajtur të balancuar një kitarë në ballë për 1 orë 46 minuta, 34 sekonda. David Rush fillimisht mbajti rekordin për kohë zgjatjen më të gjatë duke balancuar kitarën në ballë në vitin 2017, kur e mbajti instrumentin muzikor për më shumë se 10 minuta. Më pas ai rimori rekordin në vitin 2021 me një kohë prej 1 ore 24 minuta. Rekordi u thye në gusht 2021 nga Cristian Roberto Lopez Rodriguez, i cili balancoi kitarën e tij për 1 orë 38 minuta 14 sekonda. Përpjekja e fundit e rushit e përfunduar po dorëzohet te rekordet botërore të Guinness për njohje zyrtare.